Eksperti i sigurisë, doktor i shkencave Gurakuç Kuçi, ngre alarmin se situata në Kosovë nuk do të jetë e qetë dhe se shumë shpejt do të nisin trazirat. Gjatë një ulumtimi të publikuar në Institutin për Studime të Luftës Hibride, Octopus, ai tha se pritet që Serbia të angazhohet bashkë me Rusin për tensionim të situatës në Kosovë para datës 27 maj. Eksperti vënë në pa faktin që retorika aktuale e presidentit serb Aleksandar Vučić kundër Kosovës është e njëjtë me atë para luftës së Putinit kundër Ukrainës, duke pretenduar një rrezikim të ekzistencës së pakicave. Kuçi shkruan për ndikimin që ka kisha ortodokse serbe në rajon, ndërsa përmend me shqetësim kuvendin e madh të Pashkëve, ku do të mblidhet politika, akademikës serb dhe përfaqësues fetar ortodok serb nga Serbia, Republika Serbska, Mali i Zi dhe Kosova më 5-6 maj, që përkon dhe me datën e shenjtit ushtarak slav. Serbia dhe Rusia pas avancimit të Kosovës në NATO dhe Këshillit të Evropës mund të mos kenë më arsye të presin dhe kjo i jep arsye edhe Rusisë për ashpërsim të luftës. Avancimi i Kosovës tregon se do të ketë intensifikim përplasjesh në nivel global dhe rajonal, thuhet në konkluzionet e hulumtimit Octopus dhe theksohet se retorika e njëjtësuar Vučić Putin dhe angazhimi i kishës ortodokse serbe në një datë të shenjtë tregon angazhim në ndërmarrje të tjera. Ai shkruan më tej se Rusia dhe BRICS janë të interesuar ta mbajnë gjendjen aktuale të luftrave dhe të zgjerojnë ato, por në asnjë mënyrë armpushim.